Një antari e gujpajit avionit që ra në Kolumbi i imbjetoj aksidentit tragjik sepse, si shtha, ndoqi protokollin e siguris. A i përshkruan momente dramatike para se avionit të përplasej në tokë. Mbjetova sepse ndoqa protokollin e siguris. Duke parë situatën, shumë pasajerë ngritën nga sedirjet e tyre dhe filluan të bërtisnin. Unë futa kokën në mes të këmve dhe u vëndosa në pozicionin si që rekomandohet në rast aksidentesh. Kjo është dëshmija e pare tekniku të fluturimit e rëjnë mbi atë që ndodhi në avionin Lumia, i cili i transporton të 77 persona në bord, shumica të cilve ishin pjesë e skuadrës e futbolit qapikoje. Vetëm 6 nga 77 personat në bordin e avionit arritën të imbjetojnë këti aksidenti. Si pas informacioneve nga mediat kolumbiane, të miri gjendej në pjesën e pasme të avionit së bashku me një të mbjetuar tjetër, stuardisën Dzimea Suarez, e cila kujton vetëm që drita të fikën, më pas një kaos total, e në fund nuk mban mendas gjëtë tjetër. Bashkë me ta shpëtuan edhe futbolistët Rushel Follman, Helio Neto e gazetari Rafael Bermobida Henzel, të cilët ndodhe në spitalin e qytetit Medelin. Mungesa e karburantit mund të ketë qënë një prej shkacheve të rëzimit avionit burime nga ushtria kolumbiane janë shpreur për mediat se fakti që nuk ka patur shpërthim forcon të teori për avionin Lumia 2933.